Këtu jo, këtu thotë që sollën mirë, e ka shkruar. Dhe më ka ba përshtypje trajtimi i ngjarjeve me realizëm që e ban ky. Ky flet edhe për përhapjen e shqiptarëve dhe të fesë krishterë në zona, thot për shembull ishte i përhapur deri në Mat, në mos gaboj, apo jo? Po, jo, po aty i ka përshkruar me saktësi se i ka gjitha. Sepse ishte edhe çështja e detyra funksionale e tij. Por ai i përshkruan edhe kush ishin udhëheqësit turq atje dhe shkova, thotë, në Gur të Bardh, shkova, thotë, në fshatin ku ka le Skënderbeu, ziheshin tri fshatra, thotë, jo këtu, jo aty, aty, thotë, po atë edhe. Por ai ky thotë që Skënderbeu ka qenë nga Mati, e? Po, asnjë lloj diskutimi, pa asnjë lloj mëdyshje. Sa i 170 vjet kishte që kishte vdek Skënderbeu. Ishte e qartë. Po pra, ishte i gjallë akoma. Po, ishte i gjallë edhe kjo është një dokument i shkruar shumë i qartë. A kupton? Tregon pastaj për në atë kohë Martaneshi u quajt Shen Martini. Edhe thot ishin 1000 shtëpi, kishin, thot, 1000 burra të armatosun dhe ka vetëm një, ishte një lloj fortesë, thot, nuk lejonin me hy turqit, tre herë i kanë sulmuar dhe kanë dalë te gryka, i kanë zmraps. Pra, tregon edhe për një qëndresë shumë të madhe shqiptarëve. Është një kronikë e ngjarjeve të kohës. Tregon për një qëndresë të jashtëzakonshme që banin shqiptarët kundra pushtimit turk. Pja krahas kishës. Otoman. Otoman. Okej, se ju mbetet hatrit turqve të sotëm. Një farë mënyre unë pash që kryengritjet e shqiptarëve nuk kanë rreshtur. Ka një lloj spekulimi që thuhet që shqiptarët ngriheshin vetëm po ju futet dorën në xhep e një tërsi, edhe ajo kur të fusin dorën në xhep gjë e mirë është kur ngrihesh, që nuk lejon të të grabisin. Nuk qëndron ajo, nuk qëndron, shiko. Por mendoj që kryengritjet në atë kohë që nuk ishin formuar akoma kombet, por kishte një lloj vetëdije komunitetit të përbashkët, le të themi që kemi një gjuhë që na bashkon, janë fise që vim me jetën. Ajo bashkimi nga 14 krahina në Mat i vitit 1602 flet kundra këtyre tezave, tregon që ata u bashkuan si shqiptar nga 14 krahina, 14 krahina ishin 150.000 kilometra, ishin gjitha Mark, principatat. Vere diçka që neve nuk e shtjellojmë në fakt. Po ta shofësh, të huajt e përshkruajnë gjenealogjinë e shqiptarëve, pak a shumë si, le të themi, helenët përshkruanin prejardhjen nga zotat. Do më thënë, neve e përshkruajmë që baza e shqiptarëve kanë qenë këto fise, pastaj këto fise u shumuan, shkuan në filan vend, shkuan në filan vend, dhe u përhapën për të krijuar atë bashkësi që neve sot e njohim si shqiptar. Pse nuk është studiuar kjo pjesë? Ndër fakt. Këtu problemi është që për këto gjëra, fjalën kryesore, fjalën e fundit thuhet arkeologët, arkeologjia, me shkrimet që gjenden mbi gur dhe me. Më fal, jo. Mitologjia greke s'ka lidhje me arkeologjinë. Shiko, mitologjia nuk merret në konsiderat për histori. Mitologjia është thashetheme. Ajo lexohet. Po thashetheme është, po mbi ato thashetheme grekët kanë ngritur një. Po ja, po ju shemen themelet grekëve, sepse po dalin dokumentet, po dalin shkrimet, mër burr, po dalin shkrimet mbi gur, mbi rrasa guri, për shembull, po dalin shkrimet edhe. Kur themi neve që ka qenë doli fisi, do me thënë, fisi Krasniqës e ka fillesën të tre vlezër. Fisi Gashit e ka fillesën të dy vlezër. Fisi Berisha e ka fillesën të. Këto nuk janë legjenda, se këta janë me emër e me mbiemër, që të gjithë këta. Shiko, këta janë, në histori ka pas lëvizje të popullsisë gjithmonë. Dakord jam. Po. Mirë, nuk dua të merrem me lëvizjen e popullsisë, por dhe po e pranoj edhe këtë që është mitologji. Është mitologji e zonës së veriut që ka krijuar këtë lloj, le të them, këto lloj mitesh për prejardhjen e saj. Apo gjuha, ruajtja e gjuhës flet në të mirë të asaj që vazhdueshmëria ka qenë qysh në antikitet e deri sot. Pikërisht, ruajtja e gjuhës. Kjo është një tregues. Po, jam dakord. Gjuha. Jam dakord. Edhe Francisco Villar është një ndër indo Gjitha tjera janë hamendësime, gjuha është ajo që nuk të lën me Po, neve nuk na bashkon as feja, as na bashkon gjuha. Gjuha, pik. Francisco Villar, një ndër gjashtë indo. europianistët më të mëdhenj, thotë bile një frazë shumë domethënëse kur kur thotë 12 qytetërimet dhe gjuhët që kanë formuar Europën, trajton edhe ilir, ilirët dhe shqipen. Thotë nuk kanë lënë shumë dokumente të shkruara, thotë në lashtësinë e tyre, por thotë fakti që janë një popull që kanë një gjuhë të veçantë që nuk flitet askund, dhe që janë të grumbulluar në një vend në breg të detit, domethënë s'kanë pasur as nga të vijnë dhe as nga të ikin, tregon në një farë mënyrë me provë indirekte që këta janë një popull autokton që kanë qenë aty. Një vllai pa vllai kanë quajt gjermanët në studime. Një vllai pa vlla, se ne s'jemi as me latint, as me helent, as me kërkon. As me sllavët, as me... Po, jemi, jemi vllai pa vlla, prandaj si hebrejt. Hebrejt janë arabët, janë, janë 300 milion, ata 6 milion janë hebrejt edhe janë vllai pa vlla, edhe shqiptarët janë vllai pa vlla, si hebrejt. S'kemi kërkam, se nuk kemi as me helent, s'i kemi vlla, as origjina, as gjërat përbashkëta, as me latinët, as me keltët, as... As me sllavët, as me... As me sllavët. Kjo kronikë tregon edhe për kryengritje të tjera. Domethënë, përveç se kelmendasit që përballuan, tregon edhe për një kryengritje të, në mos gaboj, Berishëve dhe një fisi tjetër. Berishtit, Berishtit kishin organizuar kryengritje kundra pashait në në vendin e tyne, në në Iballë. Edhe kryengritje që ja vlen të merret në konsideratë, që duhet përfshi edhe te historia e Shqipërisë, është kryengritja e vitit 1648. Ajo është për t'u marrë, sepse ajo ishte e vitit 1602 dhe e vitit 1648. Këto janë kryengritje me karakter ndërkombëtar, si me thonë, jo me karakter zonal. Nuk janë të ca zonave të vogla, se Berisha ishin një zonë e vogël, po në, në Mat... Jo, e, unë e përmenda vetëm Berishën, sepse m'u fiksua po, po, emri po. nga... E, ata kanë luftuar sepse pjesa që nuk janë konvertuar e kanë mbrojt me luftë. E kanë mbrojt me luftë gjithmonë. Dhe Turku atje e, nuk ka pas interes me shkue, sepse e, ata donin taksat. Domethënë, lufta atyne ishte për taksa, jo për fe. Donin po. me, me i pushtu njerëz, me i fut në, në, në varësi për me i marrë taksa edhe ushtarë. Tani, ajo pjesë që nuk u konvertue, e ka majtë gjithmonë me luftë, me forcë. Fenë, mm -hmm. me forcë. Ata që u dorëzuan, u dorëzuan sepse dhuna ka qenë e pashembullt, ata ku kishin mundësi, i dhunonin shumë keq të krishterët, katolik, jo të krishterët, ortodoks. Me ortodoks ishin marrë vesh qysh në fillim. Do na paguani taksat, s'do ju trazojmë. Po, sepse kishin patriarkanën po, në Stamboll. Ishin, po, po e kishin anëtar të qeverisë në Stamboll, të qeverisë perandorisë Osmane ishte pasha me tre yje. I pari i kishës ortodokse ishte me tre bishta kali, ishte anëtar i qeverisë, shkonte në mbledhje. Pra ishte pjesë e shtetit ai, edhe nuk ja treg, as s'i prishte kishat, as s'ja cenonte ata. Mhm. Përveç kësaj, Ata i ka lejue me ju dhunue katolikt për t'i konvertu ose në ortodoks ose në Ka pasur presion. Ka pasur presion, është, janë shkruara, janë me qindra. Po, edhe ajo dihet dokumenta. Presioni i që bënin të dyja kishat për të konvertuar po, po, katolikët me unitarët, ndërsa ortodoksët Katolikët s'arrinin me ju bo presion ortodoksëve me u kthye në katolik. ose muslimanëve me u kthye në krishterë, ndërsa ortodoksit e kishin fuqinë, mbështetjen nga shteti, për ta për t'i dhunuar të krishterët për me i kthyer në fenë e vet. Po. Zoti Mark, këtu flitet edhe për një lloj kostumi dhe albanezi. E ka fjalën vetëm për zakonet. A, për, sepse ata e përmendin në frazën e përgjithshme kostumi, jo kostum siç thonë ne veshjet, por zakonet në në italisht. Flet këtu për zakonet e shqiptarëve të asaj kohe, po, domethënë. Për shembull, flet, shiko, spjegon se një herë në vit bëhej në Mirditë panairi kombëtar që vinin i përmend gjitha zonat se nga vinin, vinin njerëzit me mallrat e tyre dhe kishte besë për 7 ditë. Ato 7 ditë nuk guxonte kush me e vra tjetrin, as për gjakmarrje, as për kurrgjë. Nuk guxonte kush me krye vrasje për 7 ditë sepse hakmarrja do ishte kolektive, jo private. Mm -hmm. Dhe tregon se çfarë mallash sillnin dhe tregon që gratë thotë vinin atje thotë bashkë me ato rrobat e veshjet e me ato gjëra, tregon se çfarë kishte ai panair dhe tregon thotë se gratë thotë ishin të zbukuruara me vathe, me këto, me ato gjëra që për shembull. Turqit i kanë me veshje kështu ndërsa gratë atje shkonin të zbukuruara, e ka e ka të përshkruar, po kjo na shërben një para 370 vjeç na tregon se me në çfarë nivel kulturor ka qenë ajo popullsi. Dhe i ka emrat me zonat me emra, nga kjo, nga kjo, nga kjo, nga kjo. Ah, pikërisht këtu thotë, për shembull, atëherë unë po citoj disa që i ka cituar edhe zoti Pal Nikaj në në parathënien e tija, këtu jepet të dhëna për krishterimin që shkon deri në Durrës, Myzeqe dhe Burrel, që shtriheshin pjesa. Në faqen 12 thotë flitet për Berishët dhe Sapën për një betejë të tyre me turqit. Kjo që se s'po më kujtoj Sapën. Në faqen 23 përshkruan se në kundërshtim me mësimet e fesë, banorët festonin festa fetare me abuzime të mëdha dhe gabime. Po, i bënin ata, bënin 4 ditë festa dhe pinin shumë alkool edhe harxhonin shumë lek, pastaj edhe arrinin që s'kishin edhe me ça me ble sende, të shkonin e grabisnin dikun për me marrë mishin, i kritikon ai, thotë, hajde. Se kemi heq, alakët të vezë, në më. Jo, këtë, prandaj ka vlerë libri, sepse Po, pra, po, është mrekulli për të treguar që një kronikë, geni jonë Ai s'ka pas kamerë me filmua, po na i ka lënë shkruara gjërat për zakonet shumë mirë. Tregon genin tonë që neve e kemi ha e pije, kur mos kesh vill te komshiu. Deri sa villnin, thot, pinin aq shumë sa e ka shkruar. Atëherë, në faqen 114 flet se si disa njerëz kishin vjedhur vulën e frektëve. Edhe kjo po, ajo ka qenë një skandal në Zadrim, ja u kanë vjedh vulën te kisha, kanë firmos letrat e bardha dhe kanë bërë ca shkrime sikur i kanë shkuar frektën dhe i shtinë në burg. Ajo ishte një lojë që ishte bërë mbrenda asaj zone dhe ju morën lek pastaj me liru nga burgu. Kjo ka qenë një një gjë e turpshme, po ky e ka spjeguar shumë mirë se pastaj ky shkroi letër në perandori, shkroi letër sulltanit edhe u zgjidh dikur ajo punë, po u zgjidh me harxhime shumë të mëdha edhe me mundime. Se këtu unë nuk duhet t'ja them tash krejt krejt ato që ka shkruar këtu se silleshin shumë keq edhe me të burgosurit. Silleshin shumë keq. Ishte njani, ishte çun i ri 23 vjeç, e përshkruan atje, Ça të them unë tash, nuk, nuk po e them. Aty, okay. E lëmë ta lexojnë. Le t'ia lëmë kuriozitetin, duhet thënë që libri është një libër voluminoz, i cili, me thënë të drejtën, duke qenë se është është botuar dhe në kopje të vogla, është botuar nga vetë zoti Pal Nikaj me shpenzimet e tija, gjithçka për të arritur deri këtu qoftë edhe botimi është me shpenzime.